dua, që të gjitha ta që e mendojnë veten në një takime në Adën, të më komentojnë pak këtë që po ndodh tani në studio. Pra e në Adën që nuk do të ndaj diçka nga vetja, nga e shkuara e saj, a jeni okay ju të dini një takim të parë me një vajzë që do vetëm të dëgjoj, por jo të japë? A keni interes ju për të shkuarën? Unë mos të këndirë qetësinë të një mashkull që të fliste për veten e saj. Vlaçko, si fillim po të them që të kalume, edhe shpresoj që të bëhesh më mirë. Në rrosh. Do të qa pjesën e videoklipit, po që realisht nuk menoj që është përgjësia gocës. Unë e pash gocën, edhe kam përshtypjen që nga stili që ishte vesh, nga mënyrë se si erdi, kam përshtypjen që goca do i person më të komunikushëm, më shumë vrull. Në pesi ishte vesh ajo, ishte vesh si kuku. Por zoti, unë e pash që erë veshëm. O, gjithë që ti e ka veshë, o, gjithë, unë kuptoj që ti e ke pjesë profesionit. E kuptoj, po nuk ka, unë e ngjova dhe djali, po nuk është se është komplet përgjësia saj të shi që të merët me djalin, me ilaçet, me gjonat, plus që ajo është farmaciste. Atëherë, ti po më thua, mirë, Gridi, atëherë ti po më thua mua, që Redi ishte shumë në tavolinë, më të gjomër pak. Paguj njona 300.000 lekë dhe merët të qërbe, më të shfaj ka goca, të shi tri e gocat, merët me farmacit, me gjomër. Po të qaj thash, unë ajde më shëroj thash. Po të qaj thema. Po të shim, a i sëshim valit. Më dhe thjesht i tregova që kam një problem me shëndetin për palestrën, beso se shpjegova një rishe këtu. Shumë bugër, i the për palestrën. Po, ishe këtu? Po, këtu ishe unë. Po, të shlidhje ka goca me muhabetin e... Po, të shlidhje ka veshja me muhabetin e të tashisë, po e kuptoj fare. Po, më mirë folë që për veshjen, se sa i folë që për ilaçet, mëshë. Po, për veshjen i kam folë unë fëllim, më pëlqeu shumë tjeshtësia. Po, ku i folë për veshjen? Ku i folë për veshjen? O, Gridi, që e intereson veshja, më Gridi, po vazhdo me qëndrimin tëndë. Veshja umor veshjen, se veshjen. Ta thash dhe pjesën e filmit. Unë personalisht, unë mendoj dhe kam bindjet plot që goca ka shumë bagazh. Kështu që nuk e di nëse do na jepet mundësia puntatën tjetër ta realizojmë një takim bashkë që të flasim, diskutojmë edhe... Nuk e di, inshallah jeti javës tjetër program. Por dëgjoj këtu, më sqaro pak këtë Gridi dhe pastaj më... Thonë cunat e tjerë, se duhet përfshi pak cunat e këtë diskutime. Po qatë bëje goca, mërë goca nuk është shpirti shenë, goca të shëroj njerëzit tu, nuk u bësh shpirti shenë të jo, kuptonë. Ajo është tjeshtë farmaciste, ka njithë shkollën e shkreta, po vazhdojnë, po studionë, kuptonë. Unë kur i dha oki, thash jertë, që ishte oki, paracetamol. Momenti që mojë paracetamolin e nga trova me thonë drejtën, thash mos të thonë e aspirin e gjohë. Shqy që... Lidhje kishtë, më nështë po kuptoj lidhjen të anë. Si more, pse more paracetamolin? Ore, ishe këtu... Këtu më ishe, a more paracetamolin e futën gjëtë. Ishte receta jo, ajo që ishte me pyetja, aty ishte receta. Ti more paracetamolin fund. Po pra... Po për që e more? Pse? Për që e more? Që s'kishte lidhje paracetamolin... Po s'kishte lidhje farë paracetamolin me... Kuptonë, thjesht ja dha jo, hajtë tha, të marrej punë. Pa e që nga farmacist e keqë, a i ka parazita, a i parasamor? Po mirë pa... Qëpë se do flasim, tamam. Po nuk ishte lidhje me atë, më seriosisht, a jeni këtu apo jo? Po të shlidhe mi, oke, dakor. Ky nuk është një, ky... O, cunat, jo, Gridi e kuptonë. Ky ka ikur, ka dalë gjithë. Jo, s'kam ikur, no vla, s'kam ikur. Qku sur ka goca, të shi që t'je smur. Shkusur? Më thuj një përgjigje, shkusur ka gotë. Po pse më qaj thash, unë ajde më shëroj, ajde ikim spital, unë të qovë spital. Po atë më i themër, vaj, the recetën, qaj the gotësës. A shkuam spitalën, se marom këtë akimi. Shkuam këtë spitalit private, sa dush marom pun, le e gotësën, gotësa të shiojë. Më kuptoj gëjnë që përgjigje. Po që ti tregova, dikush që tregon, nuk do me thënë që duhet të vija jo me pa tjetër, të më qoj mua spital. Edhe pjesa e parastamolve ishim për atë recetën, që po ta kishe vëmendjen, mund ta kishe parë. Po e pive. Po prandaj jam shumë i qeshur. E shtypen ujë mrenë. Po. Si e pive? Apo e pive kokën shumë direkt kokën. Po jam u vllaz, edhe unë që s'marr vesh nga mjekësia, s'do kisha pije. Po normal se merr vesh nga rrobat. Po ndërkohë Gridi unë mora vesh atë ku do dalësh ti, e shumë. Po pra Gridi thjesht do që ta ftoj atë në një takim, vazhdo, do ta ftosh në një takim. Ky ishte po jo më spotul emisioni. Po ngrej atë, më kupto Gridi, unë spotul ty e po të ngrej atë. Unë po jap një mendim super sinqert. Po për atë që nuk e ke parë. Po e pash. Ti vazhdo na ulni, raj. O Gridi, megjithëse ti thua zbort çka ajo merr. Omega, më ç'është muhabet tash i mam, ç'është muhabet që thotë. E kuptova, gjoku. Ti thua zbort çka ajo, paracetamoli. Po pra më dëgjoj.
Po, ti thua çfarë çka ajo që ti flasësh për smundjen, a mendon ti se Redi u hap më shumë se ç'duhet në takim, qoftë tek pjesa e smundjes, pastaj duke folur për tradhtin, a janë këto elementë që mbase në Adën e trëmbin pak dhe në Adën nuk do të ndaj nga vetja sepse thotë Redi po ndan aq shumë sa un po ndiem pa siklet, a un ndjeve në siklet ti në Adën me Redin që u tregua aq sinqert në ty në takim, se mbase duhet bërë kjo pyetje, se unë në Adën s'po lexoj dot ndryshe. Jo, në fakt nuk u ndjeva e mësuar me rob që të flasin. Po si edhe unë që jam çun me pyet për shembull për Isha Gjonas dhe jap asnjë informacioni, ti jam realist. Them drejtën. Asnjë informacioni s'do jap, pse duhet jape goca. Personalisht shumë menoj. Unë as po tul ty ta thash dhe era zgocën. Okay. Ti je do të marr balancën e të dy. Ne vam që nuk jam balancën e të dy. Gridi e morën vesh, kalon mikrofonin. Kemi ndonjë koment tjetër? Si takim e lezeqëm dhe i diku, por që e në Adë, dhe më thonë, nuk e djethjesht priste shumë, dhe më thonë, po sjep të asgjë, më s'pash asgjë nga në Adë, dhe. Thjesht listëre... Pse me ndonë se ndodhë kjo? Pse me ndonë se ndodhë, dhe më thonë, oke, okay, është takimi parë, në studio. Pëpë, qa po pret? Dhe ljarë studios, të një njëri du t'a lëshoj pak vetën. Sepse, mi tash, pra, jo është dhe ftohë. Nuk e di se qa do njojmë ke në Adë, kupton? Nëse shohë edhe në takime tjera këtë lë mënyre. Pastaj te pjesa e Redionit është në rregull, nuk kam gjë me Redionin fare. Te pjesa e Natës duhet t'i japish ty vetë. E kuptova. Okej, okay. Do të kem rregull, kaq kish. Okej, okay, Blendon. U kesh duke i vëzhguar këta çfarë flisin për Admja e Kalumja. Për sipas meja e Kalumja është e Kalumja dhe Admja mund të jetë dorata jonë më e mirë për Rinien. Dhe për smundjen që e përmendi, kë sipas meje është pak shpejt hapesh me një vajzë më një herë, duhet pak që ta bësh për vete mbas një kohë, pastaj t'ja shprehësh, t'ia tregosh ato problemet që i ke. Ka smundje ka thjesht parazit në zorr. Po dhe po, duket më që është nuk është e ngarkon tjetrën. Apo çoja e komunikimit në një bashkëbisedim. A mund të bëj një pyetje me se ndoshta jam pak gabim unë në konceptet si mendoj takimet. Duhet ta bësh pak për vete, do të thonë ta gënjesh. Jo, s'them këtë. Them ose ja tregosh. Në momentin që ti e bën për vete dhe pastaj lëshon një bomb, siç mund të jetë një smundje, a thot, po pse s'ma thën që në fillim? Po bra po. Kjo gjë mua më pengon. Po ta kem parë, nuk thuhet kjo. Atë e mash, do ta dish këtë. Po bra po. Kush e cakton kur thuhen gjërat? Ai ka vendosur Don Eduard Trokas të shpalosë, thot, un jam ky. At pëlqen kjo paketë. Këtë paketë kam un, thot ai, dy do maguzhin. Këtë makinë, këtë gjë, këtë sëmundje, këtë familje, e do se dot. Se ka që i dobët? Unë jam i dobët se kam parazit në zorë. Regulohet, po regulohet. Qa halli është ky? A i si kërkojnë dima saj? Jo, i kërkoha parastamol. Mirë, okej. Okay. Atëhere, e fundit për para se ne të vazhdojmë me takimin e radhës. E në atë të shkonë gjithë takim me pyetje me veta? Në të disa po. Pse jo? Kisha nevojt, kisha pyetje me vete, të mbaja bisedën.